Fermierët kanë akuzuar Valerin se është ai që po fshesin edhe detyre personale, duke konsideruar këtë gjë një gjë stulët. Ata theksuan se veprimi i tij bën të dyshojnë se shpikërisht ai që fshihet pas kësaj loje. Nga ana tjetër, Valeri refuzon ta pranojë apo mohoi se qëndron ai pas kësaj loje. Sapo Lajsha, përshirët nuk ishin aty, sapo dola nga larja gjithasi për të vendosur nga dikush nga dora e njeriut, u shfaq tha, por nuk i sillin me magji, u shpreh Elsa. Kështu mendova edhe unë për parfumin që gjitha pas një jave. Ndërkohë që Elsa shtoi, unë për vete ika dhe u ankova që në mëngjes. Nga ana tjetër Alban, Roberti dhe Baby G u dënuan nga Gaj për të mjel lopën dhe vit, pasi nuk u bashkuan fermerëve të tjerë në sfidën e mbjelljes së misrit. Dënimi duket se nuk është realizuar, pasi të dënuarit kanë kërkuar ndihmën e Valerit për mjeljen e lopës dhe dhive. Ky i futi u ofrua të ndihmonte edhe pse u angazhua më herët në sfidën e mbjelljes së misrit, gjatë punës së ushqyeruar nga Albanu, i cili gjeti rastin e ta pyesë përsëritë e humbra në shtëpi. Ndërkohë një bisedë me Florin, Valeri ka akuzuar fermerët e tjerë se aktivizohen vetëm kur janë në nominim. Ndonse nuk përmendi emra, ai tha se fermerët presin të jenë në rrezik që t'i bien njëri tjetrit për të shpëtuar nga eliminimi. Pavarësisht debateve të shumta të ferma VIP, Valeri dhuron energji pozitive duke dëgjuar muzikë dhe kërcyer.